Irani ka nisur stërvitje masive ushtarake me 200 helikopterë sulmi dhe raketa lëshues, ndërkohë që tensionet janë në qiell në Izrael. Tanket, avionet dhe trupat u dislokuan nga Republika Islamike për stërvitjen e quajtur autoriteti 1402. Kjo vjen ndërsa tensionet të paprecedenta po shihen në linjën e mesme, me frikën se Irani mund të bashkohet luftës mes Izraelit dhe Hamasit. Kryekomandanti i ushtrisë iraniane Abdulrahim Musavi tha se vendi është gjithnjë gati për të përballur me kërcënimet. Izraeli ka nisur një fushat masive mbi Gaza e madje ka dërguar edhe trupa dhe tanke për tej kufirit. Irani duket se mund të ndërhyjë në mënyrë direkte apo përmes grupeve që i mbështet, siç është edhe Hezbollahu. Në stërvitjet e Irani, përdori raketat e prodhuara në vend, Dawn dhe Diamond, si edhe testoi bomba të reja. Helikopterët e sulmit lëshuan raketa në errësirë dhe shkatëruan armiqt, duke përdorur sisteme të shikimit gjatë natës. Komandanti Musavi shpjegoi ndërkohë se stërvitja kishte si qëllim të përforconte kapacitetet e ushtrisë dhe të promovonte autoritetin luftarak dhe mbrojtës të vendit. Dhe kjo vjen ndërsa një flotë stërmadhe luftanijesh, që përfshin edhe aeroplan mbajtëse më të madhe amerikane në botë, është mbledhur në mesdhe. Pentagoni dërgoi dy grupe luftarake të udhëhequra nga dy aeroplan mbajtëse dhe të shoqëruara nga një mori luftanijesh të tjera në mesdhe lindor, pas sulmeve të Hamasit në Izrael më 7 tetor.